Ermira Pajaj është një nga 65 mjekët specialistë që kanë përfunduar kursin e mikrokirurgjisë eksperimentale. Një kurs si këtij kësaj kategorie është shumë i rëndësishëm. Është më tepër që është një kurs in vitro, pra një kurs të cilin ti e bën përpara se të shkosh në sallën operatore. Në edicionin e 6 të tij, Fakulteti i Mjekësisë ka vlerësuar kontributin e tutorit të kursit, mjekut irlandez Jack McCain, duke i akorduar titullin profesor nderi. Do të vijojmë të bëjmë kurse më të avancuara. Disa nga kirurgët që kanë frekuentuar këtë program kanë bërë ndërhyrje kirurgjikale. Një ndërtohet dhe vendosja në funksion të gishtërinjve. Dhe kjo është vlera e vërtetë e kursit. Mjekët të rinj mund të dalin nga këtu të përgatitur për ndërhyrje të tilla. Eksperiencën e përfituar, kirurgët e kanë praktikuar në punën e tyre. Shembujt më të mirë janë operacionet e kirurgut ortoped, Artan Çele nga Shqipëria dhe kirurgut plastik Ylber Zeynullahu nga Kosova, të cilët kanë vendosur në funksion gishtat e prerë të duarve në rastet e aksidenteve. Nuk po flas për neurokirurgjin, për kardiokirurgjin, për kirurgjin e syut, për kirurgjin e veshit, të gjitha këto janë që duhet kalosh në këto trajnime. Është normë, më se e domosdoshme, është normë europiane, po është më se domosdoshme. Një nga tutorët shqiptar, doktor Sokol Isaraj, thot se kirurgët e diplomuar janë të aftë të shërbejnë pacientëve në disa nivele të mikrokirurgjisë. Që nga kirurgjia e barkut, te kirurgjia e syrit, ORL, kirurgji plastike sigurisht, neurokirurgji. Ky i aftëson dhe i ndërgjegjëson specializantët e mjekët që ka edhe një fushë të tillë që dikur mund t'i shërbejë edhe mund t'i duhet gjatë punës të tyre në praktikë. Laboratori mikrokirurgjisë eksperimentale i shërbimit të neurokirurgjisë profesor Kurti në QSUT, që është projektuar nga doktor mentor Petrela, që prej viti 2014 është qendra e edukimit të kirurgëve dhe specialiteteve kirurgjikale.